Alisa Mekri dhe buri saj kishin planifikuar të levizin nga qyteti i Washingtonit për në periferi, pasi vajza e tyre të mbaron të shkollën e mesme. Kur vajza e tyre po përgaditit të diplomohej, shtetet e bashkuara u goditen nga pandemia dhe qifti gjeti shtëpin që dëshiron të. When... Kjo shtëpi ishte në treg për një muaj ose më shumë kur e gjetëm dhe ne nuk ishim konkurent, sepse të gjithë kishin frik të blinin shtëpi, thot ajo. Ata nëzorën për shqytje shtëpin e vjetër në prill të vitit 2020 dhe mendonin se do të prisin me muaj për të gjetur një blerës. Um... Ne pranuam një ofert për shtëpin ton rreth tre dit pasi e nëzorëm në treg. Blerësit nga dha një ofert më të lartë se kërkesa jon dhe ne nuk po e besonim dot. Kishim frikë se nuk do të ashqistim dot shtëpin kurse tani po e japim me një qmi më të lartë, thot Alisa. Ekspertët thonë me gjitha të se me kri nuk ishte zgjedur kohën më të mirë për të ndërruar shtëpi. Që nga prili i viti 2020, tregu i pasurive të patunshme në vend është rritur kryesisht falë normave rekord të ullit atë interesit për huat që ishin mesatarisht 2.7% në vitin 2020, thot shoqata kombëtare e patundshmërive. Pra, ata shfrytëzua normat e ulletat e interesit dhe shqyqet e shtëpive u rritën 20% në binivelin e para pandemisë thot Lawrence Yan nga shoqata e patundshmërive, amerikanët e moshave 25 deri 40 vjeç hyn në tregun e shtëpive në mënyrë aktive, sipas byros amerikane të regjistrimit të popullsisë, ata përbëjnë rreth 22% të popullsisë. Millennials are the largest generation. Ata janë brezi me numrin më të madh të njerëzve dhe po arrin moshën e blerjes së shtëpive, pra ata po arrin në mesin e të 30-tave, ata duan të stabilizohen, duan të blejnë shtëpi, thot zëdhënësia e kompanisë Zillow, Amanda Pendleton. Për këtë arsye u rritën kërkesat për blerje, një nga façet më të njohura të internetit për pasuritë e patundshme. Zillow regjistroi një rritje prej 1.5 miliard klikimesh dhe thjesht nuk ka shtëpi të mjaftueshme për të gjithë ata që kërkojnë të blejnë. Of... Si pas dërësimi tim në të gjithë vendin ka një munges për i 6 milion shtëpish, thot Lorenz Jan, shoqata kombëtare ndërtuësve të shtëpive që thashtu pranon mungesen e shtëpive, por thot se numri tyre është treher më i vogël. Ajo shton se problemi ka egzistuar në dekadën e fundit dhe pandemia thjeshte ka nëzirë në pak të. The great was just Recesioni madhë ishte absolutisht shkateruës për industrinë e shtëpive dhe shumë njërës nuk u këthyën më në punë pra ende kemi një deficit të fuqis punëtore të kualifikuar për shkak të kësaj, dhe atëherë të rinjtë nuk ishin të interesuar të punonin në industrinë ndërtimit. Kërkesat e larta të shëshruara me mungesën e shtëpive kanë shkaktuar rritjen e qmimit. Vlera e shtëpive në shtetet e bashkura është rritur 10% gjatë vitit e kaluar dhe shtëpit për shiten mesatarisht brenda 14 diteve, 20 dit më shpejt se sa një vit më parë thot zëdhënësja e kompanisë Zillow, Amanda Pendleton. Me gjatë, ekspertët thonë se tregu i shtëpive nuk ka shumë të nxarë të bjerë ashtu si në vitin 2008, njën nga rësyet janë kushtet më të repta të huazimit. Kur të rriten normat e interesit do të shohim një sheshim të qmimit të shtëpive, normat e interesit do të rriten në 6 ose 12 muajt e arshëm, thot e eksperti i pasurive të patunshme, Ken Johnson. Zyrtarët e shoqatës së patundshmërisë besojnë se tregu do të stabilizohet deri në vitin 2022, kur ata parashikojnë një rënje të çmimeve.